Studim, prindërit që kanë djem, plaken më shpejt. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Një studim I ri ka zbuluar se rritja e djemve plak trurin më shpejt. Më shumë se 13.000 prindër mbi moshën 50 vjeç morën pjesë në studim, në të cilin u zbulua se prindërit me të paktën një djalë plaken më shpejt nga ana njohëse. U zbulua gjithashtu se ata që kishin më shumë se një djalë I humbën aftësitë e tyre njohëse më shpejt se ata që kishin vetëm një vajzë. Studimi I udhëhequr nga studiues nga SHB dhe Republika Çeke mendon se arsyeja pse prindërit e djemve plaken më shpejt është se djemt priren të jenë më pak të dashur se vajzat, gjë që mund të çojë në një shëndet më të keq mendor për prindërit e tyre. Rrezik më ulët të demencës për ata që kanë vajza. Studimi u kryer duke kërkuar që prindërit të zgjidhin probleme matematikore dhe t'i lexojnë një listë fjalësh. Në fillim të studimit, nivellet e tyre të inteligjencës ishin të barabarta, por në fund të studimit, prindërit e djembe u zbuluan se ishin më pak inteligjent se sa në fillim. Studiuesja Katrin Wolfova nga Universiteti Columbia në New York tha, Prindërit me të paktën një djalë kishin një shkallë më të shpejt të rënjes njohëse në krahasim me prindërit që nuk kishin djem. Ne vëzhguam tendenca të ngjashme tek nënat si të baballarët, kështu që rezultatet tregojnë se efektet janë më shumë sociale se sa biologjike. Nga ana tjetër, studiuesit sugjeruan se për shkak se vajzat ofrojnë më shumë mbështetje emocionale dhe sociale se sa djem, ato priren të jenë kujdestare jo formale, gjë që mund të luajë një rol kyç. Si përfundim, studiuesit vunë në dukje se ka përfitime për të pasur një vajzë. Është vënë re se përfitimet e të pasurit një vajzë për shëndetin dhe depresionin mund të kontribuojnë në reduktimin e rrezikut të demencës.